Këto janë pamjet e fshatit Nart në Vlorë këtë të mërkurë. Ndonë se reshjet e shiut janë ndërprerë, më shumë se 30 banesa janë të rrethuara nga uji. Niveli shkon në disa centimetra, ndërsa banorët thonë se kjo situatë vazhdojnë prej më shumë se një muaj. Ujërat si që janë, si që shkruash brënda më shpi, kemi shumë ujëra, nuk të përna ikin. Kënë në 6 janar që skalon, andej do qizme të fella të futesh më poshtë, që të veshte e stani. Janë vënd në mëshirë të zotit dhe pulat. Prapa, kanalin e kam të mbushur të gjithë. Ja, ta atje e ka një javki së gjitoni, shka dalë fare. Shkak sipas tyre është bërë bllokimi i pompave të hidrovorit si dhe mospastrimi i kanaleve kullues. Njerëzit nuk mund të futen për shpira, vetëm me çizme, edhe me çizme do të ketë çizme të gjata. Kjo është gjithë situatës është vetëm hidrovori tash. Problematike vijon të jetë situata e përmbytjeve edhe në qerkun e Shkodrës. Sipas shtabit të emergjencave, sipërfaqja e përmbytur ka shkuar në rreth 3700 hektar tokë bujqësore. Problemet më të shumta janë në njësinë administrative ana e malit dhe në atë të Dajçit. Ndërkohë në Fushkruaj situata po shkon drejt përmirësimit, pasi prurjet e lumit ishëm kanë rënë ndjeshëm.